Mirëmëngjes gjithëve dhe kënaqësi që po e mbyllim verën edhe fillojmë sezonin e ri të punës bashku. Do doja që t'ju tregoja pak për zhvillimet e fundit që ne kemi pasur në Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme në fillim të javës dhe gjatë ditëve në vazhdim. Organizuam konferencën e ambasadorëve, një aktivitet që normalisht duhet ishte pjesë e rutinës punës, por kishte vite që nuk organizohej. Dhe vjen mirë që patëm mundësinë që ta realizojmë këtë vit, pasi ne futemi në një statri dhe të rëndësishëm të angazhimit, spari antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe agendën 2030 për cilën ne duhet jemi sa mirë përgatitur dhe përfaqësuesit e Republikës Shqipërisë në arenën ndërkombëtare duhet të jenë të mirë, jo vetëm të mirë informuar, por dhe të mirë koordinuar në atë që bëjnë dhe thonë. Së dyti, në një Shqipëri që ka marrë një statri zhvillimi, turizmi, ekonomia janë momentet më të mira që ne kemi pasur, dhe kjo kërkon që dhe angazhimi përfaqësuesve tanë në robot jetë maksimal, dhe padyshim që Shqipëria është thelbësisht e angazhuar në shumë organizata ndërkombëtare, në shumë iniciativa të cilat janë marrë përsipër, janë realizuar me sukses, por vazhdojmë të jemi të angazhuar. Dhe kjo krijon dhe hartën e nevojshme dhe domosdoshme të punës për gjithë kolegët. Gjatë tre ditëve të konferencës, patëm mundësinë diskutonim edhe për zhvillimet e brendshme tonat, flas për shërbimin diplomatik. Ne po përgatisim një ligjtëri për shërbimin e jashtëm. Kemi miratuar një strukturë të re të Ministrisë Jashtme që ka elementë rinj dhe kryesisht gjëja më thelbësore në strukturën e re është krijimi një drejtorie që do të përgjigjet, do të angazhohet ekskluzivisht me gjithë shqiptarët që janë në rajon dhe me hartën dhe kompozimin e përfaqësimeve diplomatike nëpër botë. Ne jemi të mirë përfaqësuar në kontinentin evropian, por kishim disa boshllëqe dhe mangësi, të cilat duam t'i mbushim sa më shpejt, dhe zhvillimet e mirëhershme janë hapjet e ambasadave në Indi, Indonezi dhe Kenya. Por dhe vazhdimi punës për të krijuar një hartë më të mirë edhe në vitin vazhdim, dhe jemi në gjithë të procesin e identifikimit të vendeve ku duhet jemi pranishëm. Gjithë të zhvillime të reja, gjithë të mundësi që janë ngritur, bëjnë të mundur që ne të jo vetëm të kërkojmë më shumë nga vetja, por edhe të fillojmë të transformojmë veten në mënyrë të përsëritshme dhe progresive. Kështu që me kolegët diplomat gjatë tre ditëve të konferencës patëm mundësinë që jo vetëm ndanim ide dhe mendime, por të arrinim dhe të vendosnim piketa cilat do të përbëjnë punën tonë jo vetëm në periudhën e shkurtër dhe të menjëhershme 12 muajve të ardhshëm, por edhe në vazhdim. Dhe pa dyshim që angazhimet tilla jo vetëm do të rikthehen të jenë pjesë e rutinës punës, pra nuk do të jenë ekskluzivitete të 8 vjeçarëve apo 9 vjeçarëve, por do të jenë një traçmë çdo vit dhe do të ketë dhe formate të cilat do të jenë shumë më interesante. Por unë nuk do ta bëj këtë një bisedë gjatë dhe monotone, por do doja që kishim ndërveprim bashkë dhe ndoshta janë shumë gjëra që juve i ndiqni dhe keni nevojë për më shumë informacion dhe jam i gjithë i hapur për bisedë dhe për ide. Po. Përshëndetje zoti ministër, Raziela Muslimaj nga Report Televizion. Shqipëria, zoti kryeministër, në fakt e ka shprehur ambicien për të pritur samitin e NATO-s në 2027 këtu në Tiranë, e artikuloi edhe në nisje të konferencës së ambasadorëve në ditën e parë. Unë do doja të dija në që fazë jemi për realizimin e kësaj ambicie dhe a do të presë Tirana samitin e NATO-s në 2027? Si që tha dhe kryeministri, në kalendarin në aktiviteteve të NATO-s, 2027 është vendosur që të organizohet në Tiranë. Dhe logjika është që vitin e ardhshëm samiti i NATO-s do të zhvillohet në Hollandë, 2 vjet më pas në Turqi dhe në 2027 është Tirana
që do të mirëpres këtë event transition. Ne jemi në fazën e përgatitjeve të brendshme, pra kemi filluar identifikimin e ambienteve, fondeve, njerëzve, gjithë burimet nevojshme që bëjnë këtë të mundur. Dhe pa dyshim që një angazhim i tillë, përveç rëndësisë madhe simbolike që ka, tregon dhe njëherë që Shqipëria është një partner i rëndësishëm dhe një aliat i domosdoshëm në gjithë përpjekjen e organizatës Atlantikut të Veriut, për atë që ndodh sot dhe sidomos me fokus në zhvillimet e fundit. Aktiviteti tjetër i rëndësishëm që do të zhvillohet në 2025-ën, pra para 2027-ës, është një tjetër aktivitet që kryeministri e lançoi, është mbledhja e komunitetit politik evropian. Formula është që komuniteti politik evropian mblidhet dy herë në vit, një herë në një vend bashkimit evropian, një herë në një vend jo të bashkimit evropian. Rradha këtë vit ishte mbledhja e rradhës në Korriku, zhvilluar në Mbretërinë e Bashkuar, në fund vitit do të zhvillohet në Ungari dhe vitin tjetër do vi në Shqipëri. Janë gjithë këto formate, të cilat neve na bëjnë më të përgjegjshëm në gjithë angazhimet që ne marrim, më të drejtë për drejtë në nevojat që kemi dhe në kërkesat që bëjmë, por dhe rrisim vizibilitetin dhe rëndësinë e rajonit nga ne ku vim. Pra nuk është vetëm një përpjekje dhe një angazhim i Shqipërisë, por ne përpiqemi të japim vizibilitetin e nevojshëm gjithë rajonit ku ne jemi. Sot Minister, Elia Zotka të televizionin Klan. Dua të ndalem në dy çështje që ju i prekët pak në fjalën tuaj. E para për këtë strukturën e re që ju keni ngritur në Ministrinë e Jashtme, që do të mbuloj gjithë shqetësimet e shqiptarëve të rajonit. A do të jetë në fokusin e kësaj strukture edhe shqiptarët e Kosovës, pavarësisht se aty ka realitet tjetër, aty ka një qeveri. Por dua të ndalem pak edhe tek paneli që ju kishit vetëm për rajonin. Aty kishte përfaqësues politik nga Maqedonia e Veriut, kishte përfaqësues politik nga Malizi, Lugina e Preshevës, por Kosova u përfaqësua me një profesor nderuar, por jo me përfaqësues politik. Kishte zgjedhja juaj apo kishte angazhime nga qeveritarët e Kosovës? Dhe pyetja e dytë lidhet me hapjen e ambasadës në Indonezi. Ka shifra Ministria Jashtme? Sa interes ka nga Indonezia, nga Filipinet, të për të ardhur dhe për të punuar në Shqipëri? Spari, është rëndësishme që Tirana duhet ketë dhe duhet kishte pasur një fokus të vazhdushëm për gjithë shqiptarët ku do ku janë. Dhe këtë e ka pasur. Tirana zyrtare dhe në ditët e vetat më të vështira, temën e parë të bisedimeve dhe tezën kryesore të angazhimit vetë ka pasur situatën e shqiptarëve në rajon. Duke filluar me Kosovën, flas për vitet 90, duke vazhduar me shqiptarët e Maqedonisë së Veriut në fund viteve 90, fillim viteve 2000 e me radhë. Dhe kombi janë në Shqipëri. Për këtë janë gjithë qartë dhe kemi mbështetjen e plot të gjithë aktorëve dhe faktorëve shqiptarë të cilët janë angazhuar në rajon. Ky mekanizëm që ne po krijojmë është një drejtori, është një nukël, e cila do të merret ekskluzivisht me punën e të gjithë njerëzve të cilët janë të angazhuar dhe për nevojat dhe shqetësimet për të cilat ato kanë. Dhe në rastin e Kosovës ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer, të cilin do ta institucionalizojmë më shumë duke pasur këtë drejtori, e cila do të ndihmojë kolegët në Prishtinë për ato sfida dhe ato rrugtime të cilat ata kanë marrë përsipër. Prishtina ka qenë e ftuar, ne i kemi pritur për fat të keq të fund pushimeve dhe të një situatë shëndetësore. Përfaqësimi nuk ishte ai që prisnim, por unë do të takoj ministrin Gërvalla ditën e hënë, ka kërkuar takim në Sloveni, në Ljubljan, dhe pa dyshim që ne do të vazhdojmë pikrisht të diskutojmë ato çështje të cilat ne i kemi pasur në agendën tonë që në angazhimin e parë që kemi pasur me ministrin Gërvalla, flas për angazhimin tim me ministrin Gërvalla, sepse angazhimi ka qenë konstant para një viti. Dhe në vazhdim të bisedave zyrtare që ne kemi bërë së bashku
Prishtinë në fillim të vitit. Dhe pikrisht në diskutimet që kanë pasur me kolegët nga Prishtina, një nga temat që atëherë ne kemi cekur ka qenë përfaqësimi i Shqipërisë dhe i Kosovës në përbot, dhe atje kemi rënë dakord që Shqipëria të hapte një ambasadë në Indonezi dhe Kosova do të hapë ambasadën e vetë në Malajzi, në mënyrë që ne të mbulojmë në mënyrë sa më të mirë vendet e hapësirës paqësorit, ku ka një potencial shumë të madh ekonomik, ku ka mundësi shumë të mira pune dhe bashkëpunimi, dhe në përgjigje të asaj që ju po pyesni, neve po shikojmë gjitha mundësitë që të lehtësojmë angazhimin e atyre personave cilët shohin si një mundësi edhe Shqipërinë, jo vetëm për turizëm, por edhe për punë. Shqipëria dhe shqiptarët duhet fillojnë të mendojnë që ne nuk jemi më vendi i emigrantëve, por jemi një vend i cili do të mirëpresim shumë e shumë të huaj, cilët do t'i bashkohen përpjekjeve tona për të përmirësuar edhe për të punuar në realitetet ku jemi. Ambrose Meta. Mirë, ta bëjmë rrap. Muhammed Veliu, Top Channel. Zotë Minister, mund na bëni një përditësim se ku jemi përsa i përket mbledhjes së dytë të ndërqeveritare Shqipëri Bashkimi Evropian, dhe mund na tregoni a ka një qasje të re nga Greqia për mos të kthyer bllokuese siç ka ndodhur dhe herën e fundit? Faleminderit. Po punojmë që konferencën e dytë ndërqeveritare ne ta zhvillojmë në pak javë të ardhshme. Dhe kur them pak javë të ardhshme, kam parasysh fundin e shtatorit, fillimin e tetorit. Jemi gati, kemi qenë gati prej një viti. Grup kapitulli parë është tashmë i përfunduar, i definuar, i qartësuar, i negocuar me Komisionin dhe thjesht pret këtë mekanizëm për të cilësuar i hapur. Jemi gati edhe për dy grup kapitujt tjerë. Krye negociatoria dhe ekipi negociator po punojnë intensivisht në mënyrën që pengesat politike mos ndërhyjnë tek agenda teknike. Dhe jam shumë optimist që kjo vjesht, në fundi, do të çojë shumë gjëra përpara, do të zhvillojë shumë mekanizma të mirë, edhe ne do të jemi të përgatitur me konfigurimin e ri të Komisionit Evropian që të ecim shumë shpejt dhe pa ndalesë në atë rrugtim të cilin ne kemi me veten, për veten dhe drejt vetes, me fokus Bashkimin Evropian. Ambrose Meta nga Syri Televizion. Duhet të ndalem pak tek çështja e dy anijeve me mbledhje toksike, duke qenë se është një skandal dhe një çështje që i ka kaluar për masat të Shqipërisë duke shkuar deri në Azi. Pyetja e parë është, mund të ketë pasoja politike për Shqipërinë në arenën ndërkombëtare, nëse vërtetohet që këto ngarkesa me mbledhje të rrezikshme kanë kaluar nën hundën e autoriteteve shqiptare pa u pikasur, nëse mund themi kështu. E dyta për këtë çështje, a jeni ju në dieni ose mund të mohoni insinuata apo lajme që janë publikuar në media që bëhet fjalë për një korridor biznesi që lidh Iranin me Turqinë dhe me Shqipërinë në mënyrë që lidhet me depozitimin apo përpunimin e këtyre mbetjeve për të lehtësuar embargo ndaj Iranit. Për këtë çështje dhe kam dhe një pyetje që lidhet me çështje tjetër. Atëre, Ministria e Infrastrukturës dhe Ministria e Turizmit kanë dalë me deklaratë zyrtare, kanë qenë të qartë në atë që kanë thënë, zëvendës kryeministra dhe ministra janë shprehur, e kanë seruar dhe jam i bindur që kjo çështje është shumë qartë azi parë nga pjesa e angazhimit qeverisë. Për pjesën e medjave dhe spekulimeve, nuk dua të spekulojmë spekulime, dhe më lejo... Unë të mohoni që nuk ekziston një linë tregtie që përfshin Iranin dhe Turqinë, një si ministrë jashtëm? Nuk dua të spekulojmë spekulime, dhe kjo e mbyll... Jeni ministrë jashtëm, dhe t'jepni një përgjigje. Këto janë të vërteta, apo i hidhni poshtë?
e para dhe dyta, un po ju pyes për shëndrimin tuaj si ministër i jashtëm, keni pasur cilat kanë qenë kontaktet tuaja me Tajlandën apo me shtete të tjera, duke qenë se që është një skandal i cili ka tejkaluar për masat e Shqipërisë. Nuk po pyes për qëndrimin e ministrive të tjera. Vazhdojmë të pyetje tjetër. Kishe një pyetje tjetër? Keni çfarë thoni për këtë çështje? Kam një pyetje sa i përket ligjit për shërbimin e jashtëm. Çfarë synoni ju të përmirësoni përmes këtij ligji, duke qenë se ju në fakt e zgjasni mandatin për ambasadorët me një vit në cilësinë e përfaqësimit të Shqipërisë sa i përket diplomatëve me cilët përfaqësohet në botë, sa kohë që në vitet e fundit, për shkak të ndryshimeve që janë bërë më herët, radhët e diplomatëve janë mbushur me ish funksionar apo ish deputet të Partisë Socialiste. Në këtë mënyrë, duke rritur mandatin, na rrezikojmë të shkojmë drejt diplomatëve jo të karrierës, të cilët e kanë marrë atë vend në farë mënyrë vetëm se kanë qenë pjesë e majorancës. Ligji për shërbimin e jashtëm po krijon një dinamik të re, cilën ne kemi nevoj që të shojmë përfaqësimin e vendit tonë në arenën ndërkombëtare. Dhe për herë të parë vendoset një limit në kohën e shërbimit. Ligji i vjetër, ai që është në fuqi, flet ka një terminologji që thotë mandati është zakonisht 3 vjet. Dhe fjala zakonisht e ka bërë numrin 3 një numër amorf. Tani vendoset 4 dhe është 4 vjet. Por nuk është kjo e rëndësishmja e ligjit. E rëndësishmja e ligjit është që ne duam të ofrojmë sa më shumë shërbime për qytetarët, të jemi sa më koherent në atë që ofrojmë dhe sa më të shpejt në shërbimet që japim gjithë njerëzve aty ku janë. Është rëndësishme të kuptojmë që ka një përpjekje shumë të mirë në ligjin për shërbim, në propozimin e ri për ligjin për shërbimin e jashtëm, për të shtuar radhën e diplomatëve edhe në institucionet tjera të qeverisjes. Presidents, kryeministri, kryesi i kuvendit, ministrit linjës, cilat janë të angazhuar, jo më me formatin klasik të këshilltarëve, cilët ishin ndoshta edhe diplomat, por të pezulluar nga puna, por diplomat karriere, pjesë të shërbimit jashtëm, punojnës të ministrisë jashtme, cilët do punojnë institucionet e tjera. Për një periudhë të shkurtër kohe, kemi caktuar, kemi menduar që kjo periudhë të jetë 2 vjet. Kemi punuar që të rrisim hartën e angazhimit me ambasada për fajtësi dhe konsulatat përgjithshme në vende të tjera dhe të shtojmë në mënyrë eksponenciale angazhimin e gjithë aktorëve dhe faktorëve cilët përbëjnë këtë shoqërinë tonë, këtë shoqëri e cila prodhon mendjet mira, mendjet ndritura, gra dhe burra të Zot, cilët janë gjendje që përfaqësimin e vendit tyre ta bëjnë sa më mirë. Dhe është fakt që nga viti të paktën, që nga viti 2018, Shqipëria ka kristalizuar kryesimin e disa nismave të rëndësishme, me të cilat ka dalë suksesshme, dhe ne vazhdojmë që të jemi në këtë rrugë, duke pasur parasysh edhe çfarë po ndodh, megjithëse lam pas kryesimit të SBE-s apo angazhimit të sigurimit, ne jemi në Këshillin e Drejtave të Njeriut, jemi në bordin ekzekutiv të UNESCO-s, kemi disa nisma rajonale si Karta Adriatikut e Merat, për të cilat kërkohet më e mira e burime njerëzore që ne kemi në dispozicion. Gjithashtu, duhet të jemi jo vetëm koherent, por të përdorim mirë simbolikat në ligjin e ri për shërbimin e jashtëm, përcaktohet qartë në ndryshim nga ligjet për ardhse, që jo vetëm bashkëpunëtorët e ish sigurimit shtetit do të jenë përjashtuar nga shërbimi i jashtëm, por dhe punëtorët e ish sigurimit shtetit. Dhe për këtë mendoj që ne jemi një nga institucionet novatore në këtë rast. Elementi tjetër që i shërben gjithë angazhimin që ne kemi, ka të bëjë me shumë shqiptare dhe shqiptare që punojnë në organizatë ndërkombëtare, të cilët ne duhet gjejmë një mënyrë që t'i rikthejmë, t'i japim mundësinë që të punojnë për shtetin shqiptar, për shërbimin e jashtëm, për Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme, dhe t'u hapim dyert në mënyrë zyrtare, institucionale, jo duke i trajtuar si element cilët mund t'i bashkoheshin shërbimit, por duke filluar nga shkallët më të ulta, por jo,
duke u njohur vitet e punës, kontributin që kanë organizatë nëntare dhe padyshim nëse do kishin dëshirën, na bashkoheshin edhe të kishin të jenë pjesë e shërbimit të jashtë. Pra gjitha këto elemente kthehen tek ajo që thash fillim, që ne duhet përdorim më të mirën e njerëzve që kemi në dispozicion, më të mirën e shqiptarëve dhe shqiptarëve ku do ku janë, dhe për këtë ky është funksioni i këtij ligji dhe unë shpresoj shumë që të japim dhe një mundësi të artë, një brezi të mirë, të ri, diplomatësh dhe diplomatësh, të cilët do ta shtynë vendin tonë përpara me apo pa ne që jemi këtu në tavolinë në detyrat që jemi aktualisht. Zoti Ministër, Firoela Beleshja, 2 CNN. Gjatë takimit të Kryeministrit Rama me shqiptarët në Greqi, deklaroi që Shqipëria është në negociata me Greqinë për sa i përket marrëveshjes për pensionet, i ka hapur. Në çfarë faze jemi tani për sa i përket marrëveshjes për pensionet e para? E dyta, ju tha që Shqipëria është gati për konferencën e dytë ndërqeveritare, por ka qenë edhe vjet gati. Por a keni marrë garanci nga shteti grek që nuk do të bëhet pengesë në Bruksel? Dhe kam dhe një pyetje të tretë, gjithashtu ju tha që jeni në kontakt me homologun tuaj të Prishtinës, por a keni diskutuar dhe cili është qëndrimi i qeverisë shqiptare për sa i përket vendimit të kryeministrit Albin Kurti për hapjen e urës së Ibrit pavarësisht kundërshtisë së partnerëve? Faleminderit. Qeveria e Republikës së Shqipërisë ka bërë pjesën e vet të detyrimit për hartimin, saktësimin, definimin e gjithë angazhimeve që duhet për marrëveshjen e pensioneve midis Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk është e lehtë, por këtu nuk po përpiqem të justifikoj asgjë. Nuk është një marrëdhënie, nuk është një negociatë shumë e lehtë sepse numrat janë të mëdhenj dhe realitetet janë të ndryshme, por po përpiqemi maksimalisht që ne këtë gjë të vazhdojmë ta shtymë edhe të vazhdojmë të bëjmë sa më shpejt konkrete. Ka shumë temat hapura me Greqinë, dhe ne duam që gjërat t'i negociojmë gjitha, por të arrim rezultate sa më të shpejta tek se cila për tyre. Dhe pa dyshim që në qofse do t'arrim një diçka ke pensionet, ne jemi gati. Ditë them që në ndryshim nga Italia, ku negociata ishte gjithashtu e gjatë, edhe me shumë anekse, atje nuk kishte të paktën probleme ndrimi emrash. Kështu që kjo gjë është diçka që kur të futemi ke elemente teknike duhet të jemi shumë qartë dhe shumë mirë të angazhuar për atë që po bëjmë. Ditë them gjithashtu që shumë shqiptarë cilët kanë punuar në Greqi, këto përfitime i marrin në momentin që kanë emigruar nga Greqia në vende të tjera të Bashkimit Evropian me të cilat ne kemi marrëveshje. Pra, një shqiptar që ka emigruar nga Greqia në Itali apo në Gjermani ku ne kemi marrëveshje për pensionet, kanë filluar ta kenë edhe përfitim. Pra, janë ka dhe disa artifice të situatës. E padyshim që kur them që janë shumë kanë tjerë ndërtimi të hapura me Greqinë, ditë them që angazhimi ka qenë konstant, ka qenë absolut gjatë gjithë viti me autoritetet greke për çështjen e hapjes së grupit kapitullit të parë. Ka qenë një angazhim diskret, jo publik, jo me mikrofona apo me deklarata, por me punë dhe angazhim të përhershëm dhe mendoj që jemi gjithmonë në rrugën e duhur, pasi momentet tila janë, unë do të cilësoj aksidentet, cilat thjesht në bëjnë më të vëmëndshëm për mënyrat se si duhet përgatitemi në negociatat në vazhdim. Dhe treta ishte, për hapjen e urës Ibrit, ne kemi qënë qartë, kemi qënë gjithmonë konsekuent në atë që kemi thënë, për ne prioriteti është prioriteti politikës jashtme është Kosova, dhe duke qenë prioriteti politikës jashtme Kosova, gjithmonë i kemi thënë motrave dhe vëllezërve tanë në Prishtinë që të gjitha hapat që ndërmarrin duhet të diskutojnë në rast të parë me ata që i duan shumë dhe i kanë për zemër, përpara se të hapin të ndërmarrin çdo hap, të negociojnë, të diskutojnë, të debatojnë dhe të arrijnë konkluzione me vendet dhe
organizatat që e kanë bërë Kosovën të lirë e të pavarur siç është sot. Dhe këtu hyn dhe Shqipëria. Çdo iniciativë, çdo ndërmarrje, çdo punë e mirë bëhet e diskutuar dhe e raportuar me ata që e duan më fort se gjithë tjerë Kosovë. Sot i minister Ardit Hoxha Euronews, ndoshta për të vijuar dhe për të marrë nga ju një përgjigje më të qartë lidhur me marrëdhënien që Shqipëria ka me Greqinë. Në ditën e parë të konferencës, zoti Rama, përveç Turqisë edhe Italisë që i ka cilësuar prej vitesh si partner strategjik, shtoi në listë edhe Greqinë. A është ky në bazë të informacioneve ndoshta edhe të atij asaj pune që ju përmendët që është bërë gjatë këtij viti, a është ky një sinjal dhe një mesazh që ju keni marrë nga pala greke, që janë shuar ato përplasje që blokuan deri diku Shqipërinë dhjetorin e shkuar dhe që nuk do të përsëriten në vjeshtën e ardhshme? Në historinë dy popujve, dy kombeve, e dy prej realiteteve më të vjetra në rajon, një individ nuk mund të prishë një marrëdhënie shumë shekullore. Dhe ne jemi pikërisht në këtë fazë që vlerësojmë maksimalisht fqinjët tanë direkt që janë Greqia, Italia dhe Turqia i vura në rend alfabetik. Nga ana tjetër, gjithë angazhimi është për shqiptarët në rajon dhe këto janë, ky është fokusi i punës që ne do të kemi në rajonin e menjëhershëm. Pa tjetër që mos të harrojmë sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis Shqipërisë dhe Greqisë, sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis dy vendeve tona, me momente të vështira dhe momente shumë të mira, por pa dyshim që dy popujt janë shumë afër dhe do vazhdojnë të jenë shumë afër dhe rrugtimin europian të Shqipërisë, neve pa dyshim e shohim edhe me mbështetjen e Greqisë dhe kjo është një nga gjërat evidente dhe nuk ka pse ta përsërisë në mënyrë të vështuar. Zoti Ministër, Andon Kjellon nga televizioni MCN. Fakt, paraardhësit tuaj në detyrë kanë pasur një bartë të madhe për të zgjidhur një çështje që ndoshta është edhe më e debatuara dhe e sforcuara, çështje bilaterale që është delimitimi i hapësirave detare. Sidomos, ish ministri Bushati madje ishte shumë pranë një pakete me Greqinë, jo vetëm për detin. Por unë dua t'y pyes, pse nuk kemi një marrëveshje për detin me Greqinë, që u premtua vetëm 2 vite më parë nga një ish homologu juaj, Nikos Dendjas, së bashku me kryeministrin Edi Rama, që do e çoni në gjykatën e Hagës për ta zgjidhur përfundimisht këtë çështje. Pra ku ka ngecur çështja e detit me Greqinë? Si që thash edhe në parë, kemi disa dosje që duhet punojmë. Dhe është e vërtet që punohet paralelisht për të gjitha, por nga ana tjetër duhet të maksimalizojmë aty ku rezultatet janë më konkrete, edhe duhet shtym aty ku interesat janë më të menjëhershme dhe gjë e rëndësishme në gjithë histori është në radhë të parë identifikimi i datës për konferencën dy ndërqeveritare. Dhe kjo i hapë rrugën Shqipërisë për të bërë sa më shpejt, sa më parë, pjesë e bashkimit Europian. Mos të harrojmë që ndonë se në numra teknik kapitu ishtë hapur, nuk jemi aty ku për shumë Malizi është vëndi që kryeson nga 6 vëndet e Balkanit përëndimor, por politikisht jemi vëndi që jemi më pranë, jemi vëndi që ka konsensusin më të madhë nga antarët e bashkimit Europian për të bërë sa më shpet pjese unionit. Çdo tradativ tjetër ka ECJ-ket e veta, janë institucionet shumë ta që janë përfshira, nuk është vetëm Ministri e Jashtme, nuk është vetëm qeveria, por ka dhe institucionet tjera të Republikës Shqipërisë dhe të Republikës Helene, të cilat e ndjekin dhe monitorojnë dhe janë aktor dhe faktor në këtë situatë që unë vërtet shpresoj që tjetë pjesë e një zgjidhje në momentin e durë.
Dhe një pyetje tjetër, zoti ministër, sa i takon ligjit të luftës, është një tjetër dosje e rëndësishme, besoj që duhet ketë prioritet sa i takon marrëdhënieve mes dy vendeve. Në që fazë janë diskutimet, a është diskutuar dhe a ka sinjale pozitive nga pala greke, përsa ko në fakt nga Shqipëria cilësohet si një partner strategjik, si miq të ngushtë, por me në fuqi ligjin e luftës. Edhe një pyetje tjetër më pas. Kuvendi i Republikës Shqipërisë, me iniciativë të disa kolegëve deputetë nderuar, tashmë i ka ofruar Shqipërisë, por dhe Greqisë një dokument që shtrin dorën për të filluar të menduar edhe një herë këtë çështje të rëndësishme. Mendoj që siç e thash edhe më parë, rëndësia që dy vendet tona kanë duhet të anashkaloj, të kapërcej çdo pengesë edhe të shohim përpara në mënyrë që të jemi së bashku anëtar të Bashkimit Evropian pa hije të shkuarës. Dhe një tjetër çështje që besoj do të ishte me interes, ai takon kandidaturës tuaj në OSBE për sekretar të përgjithshëm. E kam të vështirë të flas për veten. Kryeministri ka dhënë një besim shumë të madh për një pozicion shumë të rëndësishëm. Është një negociat shumë delikate. Është një negociat që nuk përfundon me votim, po përfundon me konsensus plot, kështu që më lejoni që mos të ushtroj më presion kolegëve të mi që janë duke negociuar, edhe shpresoj që rezultatit tjetë sa më mirë për organizatën, jo për individin, kushdo që do e marrë atë vënd, shpresoj që do t'i shërbej Shqipërisë dhe 56 vëndëve tjera antare në mënyrën e duhur edhe më profesionale. Lazar Seminja, Associated Press. Zoti Ministër, dy pytje për dy tematikat që shofë që janë kryesore në politikë në diplomacisë shqiptare, për integrimin e Europian dhe për diasporën. Për integrimin pyti pa kolegu, po unë do thoja për aspektin tjetër, lidhur me atë paketën e ndihmave direkte që po ka propozuar Brukseli. Në qëfar fushash Shqipëria është duke ofruar projekte konkrete dhe në cilat shpresohet në një gjë rezultat financiar këtë vit, ndërsa për diasporën, në mbështetje të veprimeve shumë pozitive drejt përfshirjes diasporës në politikën, qeverisjen, në gjithë shtetin shqiptar, a presim që të kemi një list të gjithë emigrantve shqiptar, çfarë hapa shpundërmeren për këtë? Faleminderit. Më lejo të anis me të dytën. Pa tjetër që ka qënë një angazhimi i kahershëm i qeverisë, Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, apo gjithë mekanizmave institucional që ne kemi, përfshirë edhe Agjencinë për Diasporën, në radhë parë për të nisur me identifikimin e numrave të shqiptarëve, ku do ku janë. Është një proces i vështirë. Është një proces i vështirë jo vetëm nga ana teknike, por edhe nga fakti që shumë motra dhe vëllezër bashkëtetar nuk regjistrohen. Dhe ne po përpiqemi do fillojmë dhe fushata të riregjistrimit. Ka pasur një proces angazhimi përmes i Albanias ku numrat kanë qenë tepër modest. Po ekstremisht modest, mos gabojmë, kanë qenë rreth 8000 shqiptarë që janë regjistruar, ndërkohë që ne dim shumë mirë që ndoshta 8000 shqiptarë mund të ketë një qytet në Francë, ku nuk është një komunitet shumë i madh, ne pa thënë numrat Itali apo në Greqi apo në Gjermani apo në Britani të Madhe. Është e rëndësishme që te ky proces të jemi të gjithë vetëdijshëm nëse dëshirojmë që të kemi angazhim të diasporës, dhe vetë diaspora e shumë respektuar duhet
ta maksimalizoj përpjekjen e saj për të identifikuar ku është, sepse në këtë mënyrë të gjithë do të jenë në gjendje të kuptojnë se ku jetojnë realitetet e shqiptarëve, ku kemi mundësinë për të bërë më shumë dhe patjetër edhe për historitë e votimit e merat. Nga ana tjetër kemi një angazhim shumë serioz edhe me diasporën shqiptare në përgjithësi, me shqiptarët që sot mbajnë pasaporta apo kanë preardhje nga ato troje shqiptare të cilat nuk janë më pjesë e Republikës Shqipërisë, nga troje shqiptare të Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malizia apo të Serbisë Jugore. Dhe kjo përpjekje edhe ky angazhim duhet të vazhdojë dhe të thellohet edhe kjo është arsyeja që ne po ridimensionojmë nga fillimi agjensinë e diasporës, që është pjesë e Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, dhe të japim një dinamikë sa më të mirë dhe sa më të shpejtë gjithsaj punën. Për planin e rritjes, i dashur Lazar, është një mekanizëm shumë interesant që Komisioni Evropian filloi ta propozonte dhe ta testonte pikrisht në Tiranë para 11 muajsh, gjatë samitit procesit Berlinit që u zhvillua këtu, dhe jo vetëm që ky mekanizëm pati pranimin solidar të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor, të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, por nga ana tjetër pati dhe mirësinë e të pranuarit nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, sepse bëhet fjalë për para të vendeve anëtare. Dhe janë 6 miliardë euro, të cilat do të vinë në rajonin tonë. Janë para të cilat nuk do të jenë lim, nuk do të jenë thas orizi dhe thas mjeli, por janë para të cilat do të ndihmojnë në reforma, do të ndihmojnë në institucione, do të ndihmojnë në zbatimin e shumë prej praktikave të cilat ne kemi të nevojshme që të ngrëmë. Krye negociatorja, ministri i shtetit, ka një paket shumë ambicioze projektesh, të cilat me të vërtet do të përbëjnë esencën e kualitetit asaj që ne po ofrojmë, dhe kjo paket që krye negociatorja po i ofron Komisionit Evropian, jam i bindur që neve do të arrisë maksimalisht standardin jo vetëm të shërbimeve që ofrojmë, por dhe të nivelit të punës, angazhimit edhe përpjekjes përditshme për të pasur një administratë serioze, ambicioze, që lufton korrupsionin, që është e përgjegjshme për angazhimet që merr, por nga ana tjetër është një gjendje që të jap qytetarëve shërbime edhe akses në ato drejta, të cilat në një mënyrë ose një tjetër në këto 33 vjet, ku më pak, ku më shumë ne edhe kemi çaluar. Paketa që krye negociatorja po ka bërë gati, unë ju sugjeroj ta takoni, është vërtet impresionuese edhe do të bëj një ndryshim që do të ndihet shumë shpejt. Më falni, mund të bëj edhe një pyetje të fundit, nëse s'kan kolegët që më lindi duke dëgjuar për parat në fakt të Bashkimit Evropian. Brukseli blokoi fondet e programit i pardyshit pasi u vërtetuan abuzimet, pasi Olaf vërtetoi abuzimet me fondet për bujqësinë. Çfarë po bën diplomacia shqiptare për ta bindur Bashkimin Evropian për t'i zhbllokuar këto fonde, ose si mendoni se mund të përfitoni sërish paratë taksa paguesve europian sa kohë që Shqipërisë i është vendosur një sanksion i tillë për shkak të abuzimeve që u bën në këtë rast? Komisioni Evropian tek vendet partnere, një nga partnerët më të besueshëm ka Shqipërinë dhe qeverinë e Shqipërisë. Komisioni Evropian këtë e ka njohur, e thot dhe vazhdon ta ketë qartë dhe ta ketë pjesë të agjendës vetë. Në të gjitha angazhimet, në të gjitha përpjekjet, ne do të vazhdojmë që t'i shërbejmë mirë qytetarëve tanë, që t'i shërbejmë mirë njerëzve me cilët jemi të angazhuar dhe të jemi partnerë të besueshëm për gjithë organizmat ndërkombëtare me cilat ne jemi në marrëdhënie. Pjesa tjetër, pastaj,
është batut fundvere edhe batutat dhe lëmë për një batut fundvere janë blokuar nga Brukseli fondet për fermerët pas janë vërtetuar që janë bërë abuzime me to. Kjo nuk është batut, është një gjë e vërtet. Pyetja ime është, çfarë po bën diplomacia shqiptare për ta bindur Brukselin që t'i zhbllokoj këto fonde? Po nuk është batut fundvere, është e vërtet, ju lutëm ktheni përgjigje për këtë gjë, çfarë po bëni ju si ministër për ta bindur Bashkimin Evropian që t'i zhbllokoj këto fonde që t'i përfitojnë fermerët? Ku qëndron batuta këtu?